në këtë institucion është numri më I madh I të dënuarve që lirohen nga kjo amnisti. Rreth 183 të dënuar. Në shkallë vendi sot ka startuar në të njëjtën orë zbatimi I ligjit për amnistin dhe në shkallë vendi në të gjitha JVP-t tona do të lënë vendin e vuajtjes së dënimit rreth 780 të dënuar. Kjo shifër pritet të updatohet për shkak se në orët e fundit ka përsëri një numër të dënuar I shpërfitues nga amnistia që aktualisht gjenden në komisariatet e policisë në shkallë vendi dhe që janë përfitues sipas ligjit të amnistisë. Këto 780 kanë mbaruar e gjithë procedura e dokumentacionit ligjor dhe sot do të lënë ambientet e vuajtjes dënimit. 800 të tjerë janë përfitues nga kjo amnisti me ulje dënimi. Që në total sot që flasim shkon diku ke rreth 1600 të dënuar. 800 parafërsisht lirohen me amnisti të plot, pjesa tjetër janë me ulje dënimi, që në muajt dhe ditët në vazhdim, për shkak të uljes së dënimit, do të lirohen me vuajtjen e plot të dënimit. Përfituese janë që lirohen më njëherë 15 gra, ndërsa 9 të tjera përfitojnë ulje dënimi dhe deri në vjesht pra në shtator lirohen. Nga 38 gra që kemi të dënuara sot në institucionin Ali Demit në Tiranë. Ndërkohë që përfitues nga kjo amnisti janë 3 të mitur, ndërsa 2 të mitur të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Por më lejoni t'ju them që përfitues nga kjo amnisti janë dhe 2662 persona në shërbim prove. Unë dua të falenderoj sinqerisht deputetët e Kuvendit Shqipërisë, 116 deputet që bashkuan votat për t'ju dhënë mundësinë këtyre të dënuarve që përpara vuajtjes plot dënimit të bashkohen me familjet e tyre dhe t'i kthehen jetës normale.